Por për të mësuar më shumë në lidhje me deklaratën e kryetares së KQZ-s në Kosovë për kërcënim si dhe reagimet që kanë pasuar, lidhemi me korrespondentin e Gjuhë News Albania në Kosovë, Jeton Musliu. Përshëndetje Jeton. Çfarë pretendime është ngreva Aldete Daka në lidhje me kërcënimet që ka marrë? Përshëndetje Leoneta, si që thate dhe ju, më njëherë pas informacioneve të publikuara të para se 27 persona të cilët kanë qenë kandidat në listat zgjedhore të 18 partive politike si dhe koalicioneve të ndryshme nuk mund të vazhdojnë garën për deputet në zgjedhjet e 14 shkurtit, ka pasur reagime të menjëhershme qoftë nga përfaqësues të ndryshëm të partive politike. Megjithatë, reagimi më i fort ka ardhur nga lëvizja vetëvendose pasi mendohet që një nga personat të cilët nuk mund të garojë si kandidat për deputet është edhe kreu i kësaj partie Albin Kurti, i cili njëkohësisht është edhe kryetar i kandidat i vetëvendosjes për kryeministër, ndjes sepse po më përsëritet zëri. Sidoqoftë jetë më një herë pas këti njoftimi, pra le të themi nën kryetari kësaj partie Glauko Njufca ka qenë shumë i ashpër në deklarimin e tij duke akuzuar drejt për drejt Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe përkatësisht kryetarin e KQZ-s Valdete Daka. Sipas zotit Konjufca, zonja Daka është ajo e cila po tenton që ta eliminojë politikisht Albin Kurtin në mënyrë që ai të mos marr pjesë në zgjedhje dhe njëkohësisht sipas tyre të mos i fitojë këto zgjedhje. Megjithatë, më njëherë ka pasur reagim të zonjës Daka, siç teksuat edhe ju, ajo ka deklaruar në një konferencë për media se ka marrë kërcënime të mëdha qoftë nga militantë të lëvizjes vetëvendosje, por njëkohësisht edhe nga grupet e tjera që si pasaj vetëm për shkakun se ajo nuk gëzon ndonjë mbrojtje specifike qoftë politike apo mbrojtje tjetër, bëhen kërcënime ose drejtohen akuza ndaj saj. Zonja Daka ka rikujtuar edhe një herë se KQZ-ja nuk është institucioni i cili merret me vendosjen se kush duhet garoj apo t'i lejo të garoj apo nuk i lejo të garoj në zgjedhje, pasi janë institucionet e tjera të sigurisë dhe të drejtësisë të cilat vendosin që personat të cilet janë të dënuar gjatë 3 viteve të fundit me aktgjykim të formës së prerë për vepra penale të mos u lejohet që të kandidojnë për deputet, kjo duke bazuar edhe në aktgjykimin e gjykatës kushtetuese e cila njëkohësisht edhe rrëzoi qeverinë Hoti dhe njëkohësisht krijoi edhe precedentin e ri që duke bazuar në nenin 29 të ligjit për zgjedhjet e përgjithshme në Kosovë, përkatësisht pika q, askush që është i dënuar me brenda 3 viteve të fundit me aktgjykim të formës së prerë nuk i lejohet që të kandidojë për deputet. Pastaj ka pasur reagime nga trupi diplomatik si shtatë dhe ju, ambasadori amerikan në Kosovë Philip Kosnet e ka quajtur këtë ndërhyrje dhe ka kërkuar që KQZ-ja të lihet e lirë të punojë dhe të kryejë detyrën e saj. Ka pasur reagime edhe nga ambasadori gjerman, ambasadori italian, si dhe organizatat e tjera të shoqërisë civile të cilat këto deklarime dhe këto sulme ndaj zonjës Daka i kanë quajtur të papranueshme. A ka bërë një denoncim zonja Daka në organet ligjzbatuese? Po, Leoneta, faktikisht zonja Daka me profesion është gjyqtare dhe sigurisht ajo i ka ndjekur të gjitha rregullat dhe procedurat që vijnë pas këtyre kërcënimeve në institucionet e drejtësisë. Megjithatë, deklarimi i saj publik ishte më shumë një alarm se si nuk duhet të sillen partitë politike dhe njëkohësisht për të treguar presionin që partitë ndryshme politike dhe kandidatë ndryshëm 47 prej të cilëve sot në orën 14 do të publikohen që nuk do të kenë drejt të marrin pjesë në zgjedhje, janë duke i bërë në adresë të saj, qoftë në, madje zonja Daka ka thënë, jo vetëm në adresë të saj, por edhe të familjarëve të saj, djalit, vajzës, të cilët janë në një farë forme duke i shantazhuar për këtë vendim që ka marrë Këshilli Gjyqësor i Kosovës, pra që i ka njoftuar KQZ-n se këta 47 persona nuk kanë të drejtë të kandidojnë. Dhe siç e përmenda Leoneta, sot në orën 14, KQZ-ja do të mbajë mbledhjen e saj ku pritet të ketë përplasje mes anëtarëve të komisionit që përfaqësohet nga përfaqësues të partive të ndryshme politike, pikërisht me vendimin që sot në orën 14 KQZ-ja duhet të marrë për të vendosur që këta 47 persona përfshirë, siç duket edhe zotin Kurti, pastaj edhe zyrtarë të tjerë të lartë të lëvizjes vetëvendosje të mos kenë të drejtë që të kandidojnë për deputet në këto zgjedhje. Sigurisht, Leoneta, që pas këtij vendimi, pastaj do të ketë këta persona do të kenë të drejtë edhe që të ankohen në institucionet e tjera të drejtësisë.
përmende pak më parë që kanë reaguar diplomatët në Kosovë, pra ka pasur reagime nga partitë politike për këto kërcënime që ka marrë zonja Daka? Se janë përfshira, gjithsesi. Në fakt, reagime nuk ka pasur... Po, keni të drejtë, nuk ka pasur reagime nga partitë tjera, vetëm ka pasur deklarime se ato do të mbështesin çdo vendim të institucioneve përkatëse, në këtë rast të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Përmendim këtu Lidhjen Demokratike të Kosovës, e cila ka deklaruar se një kandidat i saj është në këtë listë që nuk i lejohet të kandidoj për shkak se është i dënuar brenda 3 viteve të fundit dhe ka deklaruar zoti Hoti dje se ky person do të largohet dhe do të zëvendësohet me një kandidat tjetër. Edhe Partia Demokratike e Kosovës se ka bërë një deklarim të ngjashëm, por nuk janë marrë, le të themi, me këto deklarime të lëvizjes vetëvendosje të ashpra në drejtim të kryetarës së Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Pra më shumë ka pasur reagime nga ambasadat e huaja këtu si dhe organizatat e ndryshme jo qeveritare që merren me monitorimin e zgjedhjeve të sistemit të drejtësisë kështu me radhë, por jo edhe nga partitë e tjera politike. Në raste normale do të ishte ndoshta presidenti që do duhej të reagonte për këtë, por duke ditur konstelacionin politik në këtë moment që është kur ushtruesja detyrës së presidencës zonja Osmani është në koalicion me vet Albin Kurtin e vetvendosjes, nuk ka pasur ndonjë reagim tjetër në lidhje me këtë çështje. Një pyetje të fundit. Sot të ishë në orën 14:10 ka edhe një mbledhje të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Lista e 47 kandidatëve do të publikohet për media dhe për publikun nga Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, apo këto lista ju shkojnë partive politike dhe ato vendosin nëse duan apo jo t'i bëjnë publike? Keni plotësisht të drejtë, Loneta, ka pasur dy interpretime. Ne kemi pyetur Komisionin Qendror të Zgjedhjeve nëse KQZ-ja do t'i publikojë këto lista, emrat e këtyre 47 personave. Në KQZ kanë deklaruar se u takon partive të politike që t'i publikojnë këta emrat e cilët do të fshihen nga lista dhe do të zëvendësohen me emrat e tjerë. Në anën tjetër, partitë politike kanë qenë shumë të heshtura në këtë pikë. Ato vetëm, siç theksova, PDK-ja dhe LDK-ja kanë thënë se do t'i zëvendësojnë ata persona për pa treguar se kush janë ata. Kurse nga partitë e tjera nuk ka pasur ndonjë reagim në lidhje me këtë çështje. Megjithatë, në orën 14, siç e theksova, emrat e këtyre 47 personave pritet që të merret vendim për ta. KQZ-ja, pra pas marrjes së listës, do të vendosë se nëse këta persona nuk duhet të garojnë, por edhe këtu do të pritet të kemi një përplasje. Çështja është se KQZ-ja përbëhet nga 11 anëtar. Në rast se 6 prej anëtarëve të KQZ-s nuk do të marrin pjesë në këtë mbledhje, atëherë do të kemi një bllokim të vetë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, sepse KQZ-ja pa kuorumin e nevojshëm, pra pa shumicë nuk mund të marr asnjë vendim. Prandaj pritet që në orën 14 të kuptojmë më saktë se si do të shkojë e gjithë kjo pun, le të themi, dhe njëkohësisht KQZ-ja pritet eventualisht në rast se partit nuk i publikojnë emrat e këtyre 47 personave, ndoshta do t'i shpërndaj edhe për mediat se kush janë këta persona që kanë rënë ndeshme ligjin në 3 vitet e fundit. Jeton, të falenderoj për informacionin që sollën në studio.